është sa është problem. Thjesht kam qef me t'i shpjegu, që t'i dish edhe ti. Mas ma merë për keq, sinqeresht, nuk jem të ta thonë, like, mas unë një keq prej me, se më vjen shumë ke unë zdumu, unë njëm shumë, edhe kur i thosha ta fjallë, kur i thosha edhe në prime, unë du me kene qartë, po kur me qëllime me të vra ndjenjat tone, ose me vra ndjenjat e ganis, sepse kam shumë respektet dhe është një për të dy, por janë atë formë njëre. Dhe një këtë si familje, si me thonë ty, like, nuk shaf natë mirë, nuk ju shaf natë mirë, asë njeni për jush në këtë qëpi. Ti du me thonë që, du me thonë që mua edhe, për shumë, ali që pi konsideruam nga njën, I mean, I never would think about it, but... Jo. Ti po mësu që ne jemi me njëtën, ti po mështë me njëtën në regal mua edhe nga njën, du me thonë në aspektin e... Ju shaf, si shok, të dy. Nuk kam ndjesi as për ty, as për gani. Po nuk jam të priti për ti e diqka... Që për pra ne i po thu, ju fus njëti në thes në kuptimin? Jo, ne po tham për expectations in the future, whatever it is. S'kam expectations. Dhe më thonë ti, mund mi pos the same expectations, mund mi pos, mund me ndodhe njëta gjë me mu, të ardhmen edhe njëta gjë me njëm. Jo, nuk kam expectations për të ardhmen, për asë janin atë tjetin për momentin. Jo, dhe jo, ama... A kuptan? Pra ne jam të thonë. Jese mendoj se mund të nëllin edhe me tyja, mund të nëllin edhe me kapmi I ganin. Jo, nuk mendoj se mund të nëllin me asë njerin atë tjetin për momentin. Aja mund të shojnë, po për momentin nuk dhe një atë gjo. A kuptan? Jese jam të thonë që ju të dy I keni barabart, mund sit me... No, asë njerin nuk I keni për momentin. Mund të shojnë gjonat me kalimin e kosë. Por I tash, jam një edhe shumë under pressure. Gjumba, të lutem kontrolojë mikrofonin. Unë amyt.